lini nga Indonezia dhe Kevini nga Gjermania kishin vendosur të vizitojnë vendet e Ballkanit këtë vit. Këtë javë ata po qëndrojnë në vendin tonë për të vizituar vendet më të mira që ofron Maqedonia e Veriut. Ndër destinacionet e shumta që kishin zgjedhur për të vizituar, ata thonë se kanjoni i Matkës është më i preferuari i tyre. Well, it's a beautiful nature, as you can see. Po, këtu është një natyrë e bukur, si shumë të shihni. Është shumë e paprekur, jo si në Gjermani, për shembull Berlini, ku gjithçka është e stërmbushur dhe këtu ka një mënyrë jetese më të mirë, njerëz të mirë, muzikë të mirë dhe ushqim të mirë. Sepse kam qenë në Rumani dhe Bulgari në kryeqytetet, kështu që kam nevojë për natyrën tani. Lili dhe Kevini javën e ardhshme do të vizitojnë edhe Kosovën dhe Shqipërinë. Por gjatë kësaj jave në vendin tonë, do të vizitojnë edhe Ohrin, e për njerëzit këtu thonë se janë shumë mikpritës dhe miqësorë. Dje isha në qendër të qytetit, një nga shitësit më ofroi çaj, dhe kur doja të blija fruta në tregun tradicional, shitësi më dha fruta falas, po njerëzit tu janë shumë miqësorë. Po, njerëzit këtu janë shumë të dashur dhe shumë miqësor në përgjithësi dhe kultura e festës është shumë e mirë. Nuk është si në vende tjera, është më gjallë. Nesër planifikoj të shkoj në Ohër, kështu që të shohim se si është atje. Përveç Lili dhe Kevinit, kanjoni i Matkës ishte përplot me vizitorë të huaj që kishin zgjedhur të kalonin fundjavën në natyrë dhe të shmangnin temperaturat e larta.